sërë po e luim lojën e parë për sot, e cila është loja, gotat. A i dini regullat e lojës edhe yll? Apo na i tregon, Mali? Regulli i lojës gota është që do gota duhet një sjell vetëm me një dorë, jo me dyja, dhe dopa duhet një qitë jo vetëm me një randë, po nga dy randë. Nga dy randë, do me thonë keni me fillu prej atje në përpara, edhe vetëm me një dorë keni me i këthy krejt gotat në pjesën përpara. Mandi nga një, veni këtu vraponi, edhe një herë mbushni një randë me gota, pas taj këthejeni për randin e dytë. Në fond, cili imbush gotat i pari me topat, e fiton qmimin nga Vitaland. A të shkojmë aty për para? Shkojnë i poziciononi. Ti me njohen. Në fillem atje Mali. Te tjetra, te këndi tjetër, te kjo gota këto Mali. Qire te kjo? Pri kësaj. Edhe me një dorë, qërë do një mbani ju, mos e keni probleme, vetëm shfrytëzojeni nga një dorë, edhe për 3, 2, 1, fillojnë. Filla. Kujdes, Mali, s'ka problem, kujdes. Hajde, Mali. Ngutoni. Mare tjetra. Veç ma ndi dush me regullu Mali se nëse ju vjen ma vështir me vrapu me dorën prapa, vazhdo edhe një rand. Mbani dorën normal nëse ju vjen ma vështir. Veç vazhdo, dush, ka dy topa. Ka dy? Po, asë në dëgjove që të regullu. Hajde, Mali. Vesh kujdes. Hajde, Mali. A i përfundove, bravo. I kam betë dhe një. Ku i kam betë dhe një? Vra po shpejt, sëse po është? Hajde, bravo, ylli. A jeni shokë ma lasjeni? Take? S'kom pa moti që se vrapime edhe i keni marrë shumë seriosisht. Mirë po, që kjo është për me fitu një dhurat nga Vitaland. A jeni lotë shumë? Pak. A ko ka sfidu se? A lune edukat fizike a jo shumë? Po. A vraponi që ka që shumë në i herë? Po. Po, edhe pak një vrapje me kejnë në Vitaland, i ke fitu dy kupona. Mund është me shku me Mali, nëse me kënë të shirën ti, edhe kja ty mundësi me fitu, do me thonë, veç këthej i kështë t'i shumë, dy kupona, dy gift karta pra nga Vitaland. A ke qenë do një herë në Vitaland? Po. A të pëlqenë shumë? Po. A ke po sa hapsira e madhe është, sa shumë mund është me lujtë? Po vazhdojmë e lojën tjetër, a dini cila është loja tjetër? O, loja tjetër, Gjenga. A ju pëlqen Gjenga? Po, atë shojmë cili përfiton lojën Gjenga. Po e lujmë pra lojën e dytë për sot, lojën Gjenga.